Me babare qepin dhe unë kalova një periudhë të gjatë. Edhe ai ishte njëri fetar i Zotit që në bektashizm të vërtet. Dhe ishte një njëri me shumë inteligent, me të vërtet një burë inteligent dhe patriot, me Abas Skupin, ishte një person, flitej, për shembull, Abas Skupi, që jo, nuk ishte inteligent e ku diun, po pas njëri një super inteligent, dhe njëri të bënte me vete. Edhe historie, Abas Skupit ka një histori, një patriot, ai ka luftuar fashizmin me të vërtet që njifet ishte një figur. Abas Skupi është një profesor që ka qenë bashkë me Enver Hoxhën dhe me Safet Butkun në liceun e Korçës, si profesor. Mund të them diçka për Ermanje? Po tjetër. Po, në Amerikë, u interesova të dinje ku ishte Abas Ermanje dhe korespondoam, filluam të kohë letra. Dhe unë aty fillova hyra në politikë në Amerikane, me senator, kongresist e këtë dihon. Edhe aji më inkurajoj. Dhe mora dy javë pushime me gruan, me lumëtrinë, dhe distancioni ishte për në Francë. Dhe vendosa që të takoje me Abas Ermanjen. Por unë si ri në atë periudhë, isha këshu, t'jemi sinqert, që kishe atë, nuk duhet të përdor urrejtjen për regjimin, por isha, si të them, i mërzitur, i dëshpëruar, që pse ndodhi kjo fatkeqësi, mund të them, që të lë adheun dhe të marrë rrugë të mërgimit. Dhe unë prisja nga profesori që aju të fliste për ndryshimin dhe si mund të demokratizohi Shqipëria. Këtë, ose ishe dhe i ri dhe mendojnë që si të rëzohi të regjimi, ta themi, të vërtetën. Po. Kërse aju të pak të në dy orë më fletë për Kosovën. Unë, sinqerisht, të dinja shumë pak për Kosovën. Dhe i themë unë, zoti profesor, a mund të ndërpresë pak? Po, tha. Kemi dy orë këtu i tash. Edhe unë prisë një diçka si lidri diasporës, që a ka në një shpresë të këthejemi në Shqipëri? Ose a dhe demokratizohet Shqipëria, a të ndryshoj regjimi komunist? Edhe ma bëri këshu. Jo mërë djallë. Ne, tha, luftuam, me luftuam, ata fituan, ne humëm. Por, kemi shtet. E duham se duham regjimin e Enver Hoxhës, po kemi shtet. Pra ndaj, kur të kthehesh në Amerikë, të merresh vetëm me problemin e Kosovës. Dhe, ja inkurajosh dhe të tjerëve, dhe shpëtimi i Kosovës vjen nga Amerika, vjen nga juve, dhe të bashkojni të gjithë shqiptarët pa preshtim, dhe të punoni dhe të penetroni fuqit tue në Kongresin Amerikan. Unë kisha bërë disa kongresistë dhe senatorë mi, po kërë ktheva pasaj, u ktheva që... Nga vizita? Krejt ndryshe dhe u bëra Kosovar. Qa viti ishte kjo takimi me Ermenjen? Viti 1966. Zoti Barda, ju ktheheni nga Parisi me një ide të re për Kosovën. Dhe pastaj ka një periudhë gjatë kohë që ju ja keni dedikuar Kosovës. Ne do merremi gjatë kësaj galerie me këtë aktivitet.
ka edhe një botim shumë interesant për të. Po më përpara, ju keni takuar Fanolin. Nga takimi me Fanolin, çaj